Mungesa e të ardhurave, pagat e ulta dhe vrasja shpresës janë disa nga arsyet që detyrojnë të rinë shqiptar të largohen për një jetë më të mirë, teksa çdo vit më tepër shpopullimi po kthehet një problem shqetësues për vendin. Të dhënat e Eurostat njerënë në pas e një nga arsyet kryesore të largimit të rinve është vështirësia financiare. Si pas shifrave të përpiluar nga monitor, Grup Moshe 16 dhe 24 vjeq, ka të ardhurat më të ullta jo vetëm në Europë, por edhe në raport me shtetet të tjera të rajonit. Eurostat ka publikuar të regusin e të ardhurave të disponueshme që ma të ardhurat totale të një familje, ku për Grup Moshe në Shqiptare, 16 dhe 34 vjeq, rezultantës e të ardhurat mediane janë sa redhë 26% mësatare se evropiane. Ndërkohë ndryshe paraqitet situata në rajon ku të rinjt kanë më shumë të ardhurat të disponueshme. Në Serbi të ardhurat e të rinjve të krahasueshme sipas fuqisë blerëse janë 52% më të larta se të ardhurat e të rinjve shqiptar. Në Malinezi treguesi është 43% më i lartë, ndërsa në Maqedoninë e Veriut treguesi është 28% më i lartë sesa në Shqipëri. Ndërkohë pasojat e largimit të të rinjve po reflektohen në ekonominë e vendit, duke ndikuar drejt, drejt në tregun e punës, konsumin dhe në më të gjatë duke rizikuar produktivitetin, mirëqënjen ekonomike dhe sistemin e pensioneve.